Ky grup sipas dosjes fillestare që ishte ndërtuar për ta, veprimet po i koordinonin me një pjesëtar të ISIS. Komunikonin në gjuhën angleze me të. E kaluara e disa antarëve të këtij grupi lidhet direkt o me hetime o me akt akuzues për vepra të terrorizmit. Krejt operacioni për ta ishte kodifikuar me emrin Mjegulla. Një gjykim pritet që të nis, por pyetje legjitime rreth operacionit janë ngritur që tash. A ishte vërtet një grup për planifikim të sulmeve terroriste apo diçka tjetër? A u parandaluan sulmet terroriste? Indox, në këtë epizod, sjell detaje nga dosja e prokurorisë e kaluara të akuzuarve dhe një bisedë ekskluzive me njeriun që përcolli këtë grup shumë kohë para se të arrestoheshin. Janë veturat e policisë që po i sjellin te pallati i drejtësisë 5 persona që i arrestuan në ndyshimin fillestar që po përgatisnin sulme terroriste. Nën këto dyshime para gjykatësit u sollën Ardian Gjuraj, Ergim Syla, Nehrudin Skënderi, Mentor Bellaça dhe Shkodran Krasniqi. Krejt kjo kishte ndodhur në tetorin e vitit 2021. Mbi një vit më vonë, ndaj tyre u ngrit një akt akuz. Përgatitja e veprave terroriste ose veprave penale kundër rendit kushtetues dhe sigurisë së Republikës së Kosovës është akuza kryesore që rëndon mbi ta. Ky grup sipas dosjes fillestare që ishte ndërtuar për ta, veprimet po i koordinonin me një pjesëtar të ISIS. Komunikonin në gjuhën angleze me të. E kaluara e disa antarëve të këtij grupi lidhet direkt o me hetime o me akt akuzues për vepra të terrorizmit. Krejt operacioni për ta ishte kodifikuar me emrin Mjegulla. Një gjykim pritet që të nis, por pyetje legjitime rreth operacionit janë ngritur që tash. A ishte vërtet një grup për planifikim të sulmeve terroriste apo diçka tjetër? A u parandaluan sulmet terroriste? Indox, në këtë epizod, sjell detaje nga dosja e prokurorisë e kaluara të akuzuarve dhe një bisedë ekskluzive me njeriun që përcolli këtë grup shumë kohë para se të arrestoheshin. Ky është Ardian Gjuraj, i identifikuar si lideri i grupit që po përcilleshin nga hetuesit në operacionin Mjegulla, i njohur për autoritetet kosovare të zbatimit të ligjit, por jo vetëm ato. Emri i tij ishte i njohur edhe për institucione jashtë Kosovës, më thekse veçantë ato gjermane, pasi që një pjesë të jetës së tij e kishte kaluar në Gjermani. Ardian Gjuraj kishte qëndruar gati një vit të gjysmë në Burg nga viti 2016 e deri në shkurt 2018. Nën akuzat për pjesëmarrje në grupe terroriste apo si pjesëtar të ISIS. Një proces i gjatë gjyqësor u zhvillua. Prokuroria Gjermane e humbi betejën ligjore me Gjurajn, pasi që ai në fund u liruan nga të gjitha akuzat. Gjuraj ishte kapur në Turqin nga autoritetet e atjeshme derisa po paraqitej si qytetar i Rusisë me emrin Ashab Arsayev. Vitet do të kalonin, ai publikisht dilte që kishte filluar të rehabilitohej, po planifikon të madje që të hapte një mishtore halal në pej. Krejt kjo derisa disa biseda online u interceptuan me një pjesëtar të ISIS, identitetit të cilit në dosjen fillestare të prokurorisë
përshkruhet vetëm si Abu Tahla Muhaxhiri. Insideri ka folur me ekspertin e sigurisë Bedri Elezi, i cili pretendon që me Gjurajn dhe grupin që ishte krijuar nga ai apo rreth tij, kishte filluar që të merrej shumë kohë para se ata të arrestoheshin. Në fakt, dikun afër një vjet para se Adrian Gjuraj të arrestohej, e kisha një rast ku kisha bisedu me policinë e Kosovës, drejtorinë kundër terrorizmit, në lidhje me aktivitetet e Adrian Gjurajt. Në fakt ato nuk ishin qenë në DNA absolutikisht të paktën, ashtu e kuptova unë, për Adrian Gjurajt dhe bashkëbiseduam për çështën e fjalë dhe madje më kujtohet që ata kërkuan edhe disa të vënda të cilat i posedoja në telefonin tim apo në pajisjet e mia për të parë vërtet se për çfarë bëhet fjalë. Tashe disa javë, Indox ka tentuar që të intervistoj prokurorin e këtij rasti, për të pyetur edhe për këto pretendime, por nga prokuroria speciale, në lidhje me operacionin Mjegulla nuk kanë dashur që të komentojnë, madje as përmes e-mailit. Në fakt, duhet të tregoj edhe një rast shumë interesant se në atë rast policia e Kosovës, përkatësisht drejtoria kundër terrorizmit, ka shkuar dhe më tutje duke bërë një veprim në të cilin kishte njoftuar edhe institucione të tjera jashtë Republikës së Kosovës se unë personalisht kisha informacione për Adrian Gjuraj dhe se me Adrian Gjuraj ish në bazë të detyrave përgjegjësive apo në bazë të drejtave që neve i kemi për hulumtime pa cenu, do më thonë, ligjet e Kosovës, kishim arë dhejtë informacionet e aktivitetet të tila. Kujtoj që për policë Kosovës kishte shku një shkres në adres të në institucionit të transishëm në Shëba, ma mirë po e them, që gjoja se me qështë një fjallë ishim duke o morë dhe ishim të befasuar se si neve kishim ato informacion. Në atë kohë nuk pash që domthonë policia e Kosovës kishte një vëmendje të shtuar, do thot, për Adrian Gjuraj. Në fakt e dinin për shkak të kaluarës tij, sepse Adrian Gjuraj ishte arrestuar dhe ishte liruar dhe ishte lënë, mund të themi, për të vepruar edhe një herë, nga se ndoshta me dije apo pa dije të tyre ishte konsideruar si person jo me rrezikshmëri dhe aq të lartë. I arrestuar, akuzuar e paraburgosur, por në fund i liruar. Historia e Ardian Gjurajt në akt akuzën e re që është deponuar kundër tij sipas prokurorisë speciale, lidhet edhe me sulmin terrorist në Vjenë, për të cilin Indox 2 vite më parë pati transmetuar dokumentarin Evropa nën terror. Ky sulm ishte kryer nga shqiptari Kujtim Fejzullahu. Prokuroria tash thot që Ardian Gjuraj e kishte ditur që Fejzullahu po përgatiste këtë sulm, por nuk e lajmëroi. Adrian Gjuraj ka qenë subjekt ndërkombëtar. Për Adrian Gjuraj janë interesuar edhe institucionet tjera ndërkombëtare, sidomos ato gjermane, për aktivitetet e tij, sepse siç dihet ai kishte lindur në Gjermani dhe kishte vepruar pashtu një kohë gjatë në Gjermani dhe si duket ai ishte subjekt i institucioneve të sigurisë gjermane për aktivitetet e tija pikërisht në Gjermani. Dhe më pas ai kthehet në Kosovë dhe vazhdon të jetojë në Pej. Në Pej kishte filluar që të merret nikosisht me aktivitete fetare islame dhe kishte arritur që afër vetes të ofrojë djemë cilë të ishim bindur, dhe thëtë që ai mund të organizoj aktivitetet të cilat të si pas tërë ishin aktivitetet normale dhe po, dhe thëtë, po bënen veprimet të cilat të do të ndimonin zgjerimin apo mund të themi si që njët të këta, të kjo kategori e njerëzë ishin duke bërë davet dhe kishin bërë disa vende ku organizonin
takime të ndryshme, si mezlise, si që quajnë ata, mezlise ku diskutohej për mes tyre dhe hoxhallarëve për çështje të ndryshme, ipin fetfa, mendime të ndryshme, ku në aktivitete si për ai kishte arritur të ketë afër vetes edhe disa persona të tjerë, për shembull hoxhën Nureddin Skenderi, i cili kishte njohuri të mira fetare, dhe së bashku edhe me të tjerë të cilët më pas ishin edhe pjesë grupit të arrestuar, dyshohet apo më mirë them se mendoj që ato janë duke organizuar takime apo aktivitetet të cilat në kodin penal të Republikës Kosovës ishin të sankcionuara. Operacioni Mjegula kishte në fokus edhe imamin Nehruddin Skënderi. Në dosjen fillestar ai përshkruhet si me rrezikshmëri për të ikur nga vendi nëse nuk paraburgoset, pasi që prokuroria thot sa ai edhe disa vite më parë ka qenë duke u hetuar. Si shtuhet aty për vepra të njëjta penale, pra vepra që lidhen me terrorizmin. Krejt historia sipas prokuroris nis në vitin 2019, kur ata interceptojnë komunikimet të Ardian Xhurajt me ato që ata quajnë komandanti i lartë i ISIS-it, Abu Talha Muhaxhiri, me të cilin po fliste Xhuraj në gjuhën angleze. Aty, Xhuraj i shpjegon të se sa i rëndësishëm për këtë grup është imami Nureddin Skënderi. Komunikimi pastaj do të bëjë më serios sipas prokurorisë dhe dosjes së tyre fillestare, pasi që Xhuraj e Skënderi po kërkonin që bashkë të vazhdonin bisedat me komandantin e ISIS, Abu Talha Muhaxhiri, dhe aty flisnin për koordinim të ndonjë operacioni, si dhe për atë se si të siguroheshin armët. Kur hetuesit që po e drejtonin me operacionin Mjegula e panë që grupi po interesohi për armë, ata morën leje që e kërkon ligji për të stimuluar shitje në armëve të këta, por që në fakt ishin armë të policisë. Një zyrtar do të paraqitej si Klodi dhe po shkruan të me ta me një numër telefonik të Shqipërisë. Granata hedhësi RPG ishte koduar si marshi. Do të siguroheshin disa, dhe armë të tjera që janë publikuar nga policia fill pas arrestimit të tyre. Grupi do të kapi në një pikë karburantësh në veprën penale të blerjes së këtyre armëve, sipas dyshimeve të asaj kohe, po për sulme terroriste. Një shkëmbim i parave me armë që ndodhi në një pikë karburantësh në Prizren, u incizua krejt shkëmbimi. Ardian Xhuraj tash akuzohet edhe për mos lajmërim i përgatitjes së veprave penale. Kjo pasi që sipas prokurorisë, i njëjti nga muaji tetor 2020 e deri me 2 nëntor 2022 ka qenë në dieni se i pandehuri Kujtim Fejzullahu ishte duke përgatitur akte terroriste në Vjenë të Austrisë, por nuk e ka denoncuar. Imami Nureddin Skënderi akuzohet edhe për lehtësim dhe financim në kryerjen e terrorizmit. Dhe kjo pasi që me 7 tetor 2021, në magistralen Prizren Suarek, me dorën e tij ja ka dorëzuar shumën e të hollave prej 2000 euro të akuzuarit tjetër në rast Shkodran Krasniqit, në emër të blerjes së armëve të zjarta. Antari tjetër i këtij grupi, Mentor Bellaçi, tash akuzohet për armbajtje pa leje. Arsyetimi: në kohën e pavërtetuar më parë pa autorizim në shtëpinë e tij në Prizren, ka siguruar dhe mbajtur në pronësi sasitë e konsiderueshme arsenal armësh të llojeve të ndryshme, thuhet në njoftimin e prokurorisë. Grupi për cilën neve na ka rënë sy ka qenë një grup shumë më i madh. Se sa këto 4 persona, më ka bërë përshtypje një person i cili më pas lirohet shpejt në rreth shtëpiak, i cili mendoj dhe besoj që ishte kalitrojes në rastin konkret, dhe se më pas nëse nuk gaboj edhe nuk është pjesë akt akuzës, për të cilin është fol edhe në media dhe në publik se kishte bashkë vepruar me Adrian Xhuraj apo edhe dikë tjetër për sigurimin e atyre mjeteve luftarake apo armëve të cilat më pas edhe u gjetën në vendin e arrestimit të tyre. Bedreli, zi që thot se ka ditur për këtë grup në veçanti për Ardian Xhurajn, që para se të arrestoj ai, përmend se brenda këtij grupi, njërin nga të arrestuarit në fillim, dyshon se ishte infiltruar në institucioneve që ishin pjesë operacionit Mjegula. Ka përshtypje negative për të, dhe thot që së paku njëherë i ka paralajmëruar institucionet për sjelljet e tij. E quan Kali i Trojës, brenda grupit të Ardian Xhurajt.
Për personin fjallën jo, Moti, kam dërgu një shkrejs Agjensis Kosovës për inteligencë për një pretendim ndaj një qytetari të anës ti, me të cilin kishin një njoje, dhe i kam shkru një shkrejs Agjensis Kosovës për inteligencë për këtë loj pretendimi, por që në fakt nuk ka pasë vullnetë që tutje të merët dikush me pretendimet që i kemi shkru në letër. Në rastin konkret nuk duat të them për shkak që mos të pengoj eventualisht hulumtimet që mund të bën, besoj që ata të cilët merren me çështën fjalë kuptojnë se çfarë po mundohem të them, por që në fakt këto veprime jo që si bëjnë derë Kosovës, po kujtoj që do të dëmtojnë shumë rënd proceset e sarmës Republikës Kosovës, veçanti njësive të veçanta të Policisë Kosovës dhe Agjensisë Kosovës përkatësisht drejtërive kundër terrorizmit, të cilët janë marrë seriozisht apo janë marrë me punën deri tek edhe arrestimi i tyre për në ndryshimin për pjesëmarrje në grupe terroriste apo dhe organizim apo planifikim sulm terrorist në Kosovë. Rastet për planifikim të sulmeve terroriste kishin nisur që të ndiqeshin e hetoheshin në Kosovë një dekadë më parë. Rasti i njohur i kësaj natyre është ai ku akuzuan Ardian Mehmeti, Nureddin Sulejmani, Gent Selimi, Valon Shala dhe Musli Hyseni, që u arrestuan në vitin 2013. Shumë vite proces gjysor, por në fillim të vitit 2019 ata do të shpalleshin të pafajshëm në lidhje me akuzat që lidheshin me terrorizëm, u dënuan veç për armët. Disa kosovar ishin kapur po ashtu në një operacion të përbashkët të disa autoriteteve vendase e ndërkombëtare, se po planifikonin një akt terrorist sulm ndaj ekipit të futbollit të Izraelit, kur ishte caktuar një ndeshje mes tyre dhe përfaqësuesve të Shqipërisë. Ndeshja do të mbahej në Elbasan në vitin 2016. Fillimisht u arrestuan 19 persona. Gjykata themelore do t'i dënonte fillimisht Visari Bishin me 10 vjet heshtje lirie, Lulzim Gashin me 6 vjet, Borimi Strefin me 3 vjet, Leutrem Vojvodën dhe Flamur Gashin me nga 5 vjet, Kenan Plakajn dhe Arton Ametin me nga 1 vjet e gjysme dhe Leutrem Musliun me 3 vjet e gjysme, dërsa Besart Pesin e dënoj me një gjopë prej 2500 eurosh. Apeli me vonë du t'i zbuste këto dënime. Prokuroria Kosovare edhe në tëtor të vitit 2018 ngriti një akt akuz ku disa Kosovar akuzoheshin për përgatitje të sulmeve terroriste, e ku ca kishin diskotekat, kishat e madje edhe këfori. Në qershor të vitit 2022, pas një procesi të gjatë me rigjykime me raste të dërguara deri në gjykatën supreme, Gramos Shabani, Edona Aliti, Albert Ademaj dhe Leutrim Musliu u liruan nga këto akuza. Të vetmit nga ky grup që përfunduan të dënuar ishin Bujar Behrami dhe Resim Kastrati. Një rast tjetër i planifikuar të sulmit terrorist ishte hapur edhe ndaj një grupi tjetër kosovarësh e që lidhej me liçenin e Badovcit. Besnik Latifi, Gazmend Haliti, Milazim Haxhiaj dhe Enis Latifi akuzoheshin për përgatitje të veprave terroriste, derisa Femi Musa për ndim për kryerjen e veprës penale të terrorizmit. Edhe në këtë rast, lënda do të gjykohej e rigjykohej, madje diçka që do të përfundonte edhe në gjykata supreme. Pas një rigjykimi në vitin 2019, Femi Musa u dënua me 3 vjet burgim. Gjykata apeli do të vërtetonte pafajsinë e Gazmend Halitit, po në këtë rast, kurse i akuzuari tjetër në këtë grup, Betim Ibrahimaj, do të menaxhonte që të ikte në Siri, ku edhe u vra. Besnik dhe Enis Latifi dhe Milazim Haxhiajn, në korrik të 2017-s, u shpallën fajtor me nga 3 vite e 6 muaj burg. Unë jam njëri nga pretendentët që kam pas në vazhdimësi qasje, burime në mesin e grupeve, në mesin e mezhliseve, të ndryshme të tilla, por mund t'ju them me përgjithësi se asë dhe njëherë të vetëmën nuk kam hasur një informacion se nga shteti islam, nga ISIS, është dhënë fetva leje për organizimin e sulmeve terroriste në Republikën e Kosovës. Dhe ajo që ju thoni se si është e mundur që institucionet tona të drejtësisë të dështojnë në pretendim. Kanë dështuar sulmuese, po mënoj, të ngon gjithëherë kanë janë në para së fakt, në fakt kanë dështuar institucionet e drejtësisë për shkak se nuk kam një uri që dikush nga këto persona të apostrofuar që janë arrestuar të jetë dënuar për sulm terrorist. Unë
un nuk kam asnjë informacion deri më tani, as kam hasur në informacion publik apo jo publik që personat e arrestuar të dyshuar për organizim sulmi terrorist janë dënuar për sulm terrorist. Të gjithë janë dënuar për antar apo pjesëmarrës në grupet ekstremiste terroriste, por asnjëherë që është dënuar dikush për planifikim terrorist. E në fakt se si është e mundur, sepse ju e dini që edhe rasti i parë që përmendet me helmimin e liçenit, ishte rast që të lënë shumë për detyshuru, më pas e kishim edhe rastin tani me Adrian Gjuraj, janë shumë raste që të lënë për detyshuru. Ajo që mund të them se në aspektin e sigurisë, këto raste janë shumë të rrezikshme për institucionet e Republikës së Kosovës, janë për drejtsinë, janë për vetë zhvillimin, sepse shumë njerëz të cilët mund të shfletojnë këto lloj zhvillime, mund ta kuptojnë se në Kosovë vërtet jemi shumë larg mundësisë që të sigurojmë një teren mirëfill për çështën e aktiviteteve në kontekst të sigurisë mirëfillt. Jo që të marrëmi veprime për cilat më vonë gjykatat do të bëjnë akt vendime të cilat nuk janë absolutikisht nuk përshtaten me pretendimet e institucioneve që kanë marrë në fillim. Bedri Elezaj, një ekspert i sigurisë që është marrë me rastin e Ardian Gjurajt, por edhe të tjerëve të akuzuar në vepra që lidhen me terrorizmin, thotë që arsyeja pse nuk ka pasur sulme terroriste në Kosovë, kur janë shumë raste të akt akuzave për përgatitje të sulmeve terroriste, është krejt tjetër. Jo shumë e lidhur me punën e institucioneve, madje, por diçka që lidhet me vetë planet e organizatave terroriste, përfshirë këtu edhe Shtetin Islamik. S'ka pas asnjëherë, mund t'ju them se jam i gatshëm u ballafaqu me cilin do institucion, qoftë vendor, qoftë ndërkombëtar, që mund të mbindin se në Kosovë ka pas një fetva, një leje për aktivitete apo sulme terroriste. Asnjëherë Ballkani, madje, po japin informacion për herë të parë juve këtu se në mezlisin e shura të fundit që e kanë bajtë domosht Shteti Islamisës, u konstatu si teren i përshtatshëm për ta ruajtur nga grupet të tjera të cilët eventualisht për të dëmtuar imazhin sipas tyre të ISIS-it mund të organizojnë aktivitete sulme në Republikën e Kosovës. As edhe një herë nuk ka pas interes ISIS-it që të organizojë sulme terroriste në Ballkan. Kjo është arsyeja pse s'kemi sulme, dhe kjo është arsyeja që gjaja se i kemi parandalu gjitha të sulmet. Sinqerisht është merrën para syve se në tarmën djem apo vajza treja kur do të studiojnë çështat një fjalë do të shokohen se cila ka qenë arsyeja neve të bëjmë aktivitete të cilat vërtet na rezultojnë që nuk janë absolutikisht të tilla siç është përgatitur dhe sa shpenzime. Ju e dini që për operacionet në fjalë janë harxhuar shumë para. Për monitorimin e aktiviteteve të këtyre grupeve janë harxhu miliona apo themi 10 miliona euro nga struktura lokale dhe ndërkombëtare në emër të survejimit apo hetimeve për këto persona. Ju e dini që gjithë ato zyrtarët e Agjencisë Kosovës për Inteligjencë, Policisë Kosovës, përfaqësues të institucioneve tjera ndërkombëtare që veprojnë në Kosovë janë paguën me para për të monitoruar aktivitetet e tilla dhe këta njerëz nëse të gjithë potencialin e kanë orientuar në, si ta themi, në drejtime të gabuara, atë nën kuptojmë që këta njerëz mund të jenë lajthitur për të qorientuar pistat e hulumtimeve ose me kanë bërë me vedije dhe vetëm kanë arsytu gjitha të shpenzime që gjitha të taksa qytetarët të Ligës Kosovës që paguën për paga dhe shpenzimet operative që e bëjnë këto institucione. Për muaj të tërë, institucionet e zbatimit të ligjit kishin zhvilluar operacionin e koduar Mjegulla. Dyshimet e para, planifikim i akteve terroriste. Në tëtor 2021, do të arrestuoshin Ardian Gjuraj, Ergim Syla, Nehrudin Skënderi, Mentor Bellaci e Shkodran Krasniqi. Një arsenal i madh i armëve u gjetën gjatë bastisjes, por që doli që ato ishin armë që ishin shitur të këta përmes stimulimit të veprës penale, ose me fjalë të tjera, armët nuk u siguruan nga një shitës i vërtet i tyre në tregu në zi, por ishin të policisë. Lideri i këtij grupi në dosjen fillestare ishte përshkruar Ardian Gjuraj nga Peja, që ishte emër i njohur për hetuesit e kundër terrorizmit. Edhe dora e djathtë e tij në këtë grup, imami Nuhreddin Skënderi, ishte po ashtu i njohur për ta.
Disa muaj hetime të tjera dhe një akt akuzë u deponua në gjykat. Prokurori i këtij rasti edhe pas disa kërkesave nga Indox, nuk ka pranuar që të flasë para kamerës. Të vetmin komunikime kanë pasur përmes një njoftimi publik. Prokuroria ka dalë me një njoftim që akt akuza është vepër penale. Përgatitja e veprave terroriste ose veprave penale kundër rendit kushtetues, por ata akuzohen tash edhe për diçka tjetër. Lideri i grupit Ardian Gjuraj po akuzohet se dinte që Kujtim Fejzullahu do të kryente sulm terrorist në vjen të Austrisë, por nuk e lajmëroi. Ky nuk është rasti i parë i nisur nga organet e zbatimit të ligjit si rasti i planifikimit të sulmit terrorist e që doli ndryshe gjatë procesit. Madje në jo pak raste shqyrtime është të këtyre akt akuzave që nisin me bujë në publik, përfunduan në gjykata duke u zhbehur, duke u rikualifikuar e jo rrall, edhe disa prej të akuzuarve përfundonin komplet të liruar nga akt akuzat. A do ta ketë fatin e njëjtë edhe rasti që nisi me operacionin Mjegulla? Apo planifikonin këta të akuzuar vërtet akte terroriste? Kryesorja, a u parandaluan ndonjë akt terrorist? Unë personalisht nuk mendoj që do të ketë mundësi gjykata me i dënu për aktivitet planifikim sulmeve terroriste, por që mund t'i dënoj sikur se tjerë për organizime të aktiviteteve, për nxitje dhe urrëtie kundër rendit kushtetues, por në asnjë mënyrë unë personalisht për sa e njoh mund të them që jam kam njohur para policisë së Kosovës të aktivitete dhe siç ju thash kam dhënë biseda me drejtorin kundër terrorizmit, por që nuk kam parë që vërtet policia e Kosovës do të arritë siguroj prova dhe dëshmi ku do të bindë gjykatën se vërtet këta persona kishin planifikuar sulmin terrorist në Kosovë. Madje mund të them se efektet do të jenë shumë negative në raport me performancën e institucioneve tona të sigurisë, AKI-së dhe policisë Kosovës në mekanizmat ndërkombëtar kur do të marrën dhe do të shfletohen krejt këto rekorde, këto shifra, këto të dhëna se sa herë policia Kosovës kishte parandaluar gjëja sulme terroriste, por që nuk kishim të dënuar apo vendime, akt vendime të formës së prerë për çështet të tilla. Mos të harrojmë se institucionet e serioze të sigurisë në botë, sidomos ato të cilat kanë një aktivitet të veçantë apo një performancë të mirë, t'jeni të sigurt që i marrin në konsiderat dhe do të trajtojnë performancën apo kapacitetin institucionet tona në bazë të këtyre punëve që do të bëjnë andaj. Në bazë të rezultateve andaj, neve si Kosovë besoni që tani më sipas asaj që unë di, nuk merremi as seriozisht nga afër nga mekanizmat ndërkombëtar sa i përket çështës në fjalë.